Dukuria e mashtrimit vazhdon të jetë e pranishme edhe këtë vit në Gostivar. Njëjtë si vitin e kaluar dhe këtë vit është mashtruar një plak, duke i ofruar drujmë për ngroje, por më pas ai dhe familja ka rënë pre e mashtrimit. Policia njofton se 72 vjeçari TS nga Gostivari ka denoncuar se më 12 gusht, pas ditën në shtëpinë e tij ka ardhur një person i panjohur dhe i ka ofruar dru për ngroje me çmim të lirë, që të dy janë drejtuar për tek lumi Vardar ku kanë qenë drujt. Kur kanë arritur atje i panjohur i ka thënë që të presë për të marrë lejen e transportit. Dhe drisa plaku ka pritur, i panjohuri ka shkuar në shtëpi dhe nga gruaja ka kërkuar 250 euro për drujt, ndërsa më pas është larguar në drejtim të panjohur, duke mos sjellur as parat as drujt, dhe më pas pleq kanë kuptuar se janë mashtruar. Janë duke u marrë masa për zbardhjen e plot të rastit, pasi që sërish po përsëriten këta raste, sektori për punë të brendshme në Tetov apelon tek qytetarët, sidomos tek pleq, që të jenë të kujdesshëm kur kontaktojnë me personat të panjohur, sidomos kur ofrojnë prodhime të ndryshme si drujnë celular ore të tjera. Mbrëm në mesnat në fshatin Trebosh, veture tipit Mercedes pa targë e drejtuar nga 23 vjeçaria B.I. nga ky fshat, ka humbur kontrolin dhe ka goditur një shtyllë elektrike prej betoni. Në këtë aksident nuk ka të lënduar, ndërsa është shkaktuar një dëm prej 60.000 denarve. Është kryer hetim në vendin e ngjarjes, ndërsa si shkak për këtë aksident është mos përshtatje shpejtësisë me kushtet në rrugë. Pronari i Mercedesit, po ashtu pjesëmarrës në këtë aksident, nuk ka patur asnjë dokument, prandaj dhe është marrë vetura për procedurë të mëtejshme. Në orët e hershme të mëngjesit të ditës së sotme në Gostivar, veture tipit BMW me targa të Zvicrës, që e ka drejtuar 21 vjeçaria PF e lindur në Itali, ka dalur nga rruga dhe ka goditur një derë prej metalit të një shtëpie, më pas edhe një kornizë të lokalit dhe ka përfunduar në një shtyllë elektrike për ndriçim publik. Bashkëqytetari në veturi F ka marrë lëndime të rënda trupore dhe është dërguar në Spitalin Klinik të Tetovës, kurse pas marrjes së ndihmës së parë është lëshuar për mjekim shtëpiak. Sipas policisë, është kryer hetim në vendin e ngjarjes dhe vërtetohen shkaqet e këtij aksidenti, si dhe dëmi i përgjithshëm është vlerësuar rreth 100.000 denar. Policia njofton se dyshimet e para për këtë aksident janë shpejtësia dhe vozitja në gjendje të alkolizuar.